Moftinia e Gostivarit realizojnë mbledhjen konstituive me antarët e rinë të Myftinis. Në këtë mbledhje, antarëve të rinë ju dorëzuan vendimet nga kryetari Bashkësisë Fetare Islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Shaqir Fetaj dhe muftiu i Gostivarit Sabahudin Zendeli. U miratuan edhe komisione që do të veprojnë në kuadër të Muftinisë së Gostivarit në mandatin ardhshëm 4 vjeçar, ndërsa për antarësinë e vjetër u ndan mirënjohje. Beta shumë i knaqur me përbërjen e re që janë zgjedhur në si organ i muftinisë së Bashkisë Fetare Islame, kishin zgjedhur një kombinim jashtëzakonisht adekuat duke përzi të rinin, përvojën, dijen, kështu me radhë. Ne sot të ndamë edhe vendimet e Bashkisë Fetare Islame, se cilit prej tyre, së pari unë falenderova ekipin para prak që kanë qenë antar të muftinisë së Bashkisë Fetare Islame për punën e madhe që kanë bë plot 4 vitet e kaluara. Ju dëshirova suksese të reja në jetën e tyre. Në të njëjtën kohë shpreha urimet e veçanta ekipit të ri, respektivisht antarve të ri të këtij mandati, duke ju dëshiruar shëndet, jetë të gjatë, suksese të reja, po ashtu edhe muftiut urova zgjedhjen shumë të mirë që kanë bënë në territorin e muftinisë Gostivarit, i dëshirova suksese të reja muftiut të Gostivarit, të vazhdojnë në kontinuitet punën e më parshme dhe të shënojnë rezultate të reja varësisht prej kërkesave të kohës që do t'i sjell. Bashkia Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, siç është në shërbim të çdo një muftinie në tër territorin e Maqedonisë, po ashtu do vazhdojmë të jemi edhe në shërbim të muftinisë së Gostivarit, kur do e doj nevoja. Marë parasysh se unë kam vepruar në muftininë e Gostivarit afër 18 vite, falenderova të gjithë kolegët e mi me cilët kemi bashkëpunuar, duke filluar nga të gjithë imamët, mutevelit e xhamive, besimtarve në përgjithësi, po ashtu në veçanti edhe televizionin Globi, televizionin 2 të Gostivarit, të cilët gjithmonë kanë qenë në shërbim të aktiviteteve të muftinisë dhe kanë qenë një shtyllë e fuqishme për të shpërndar vlerat dhe aktivitetet tona të muftinis dhe për të inspiruar të gjithë për të qenë në shërbim të islamit, si që kemi tradit themi, në shërbim të kombit, në shërbim të popullit dhe në shërbim të vatanit ku ne jetojmë. Gjatë kësaj mbledhje, muftiu Zendeli raportoi holësit për të gjitha aktivitetet realizuara brenda vitit 2021, kurse i njëjti u miratua nga ana antarëve. Më pas në mënyrë të detajuar, para antarëve paraqiti planin operativ të muftinisë së Gostivarit për vitin 2022, që po ashtu u miratua nga ana antarëve. Viti 2021, dirish mund të themi se është një vit i rezultateve shumë të mëdha, të arriturave shumë të mëdha të muftinisë së Bashkisë Fetare Islame. Në këtë mbledhje ne paraqitëm dhe kërkuam që në mënyrë të detajuar të analizohet gjithë raportet të cilën antarët e rinjtë muftinisë i kanë pas disa ditë më herët, që eventualisht nëse kemi ndonjë anë të dobët që ajo të evitohet dhe të paraqesin idet e tyre, propozimet e tyre, që sot më lirshëm dhe më bukur dhe më mirë të prezentojmë një jetën tonë institucionale fetare, të prezentojmë fen islame dhe të jemi në shërbim të besimtarve të këtyre trojve të cilët ne jetojmë dhe veprojmë në kohët e sodit. U dhanë shumë propozime të cilët vërtet të qenë, besoj se dhe të qenë në interes të kultivimit dhe zhvillimit jetës fetare, sidomos rëndësi të veçantë i kushtojmë si besimit islam, rëndësi të veçantë i japim strategjisë për zhvillimin e vakëfit, ku në periudhën të cilën Rej Sulejmaja ishte edhe si mufti i Gostivarit, u arrit që të kthehet një pron e nacionalizuar shumë e madhe, por edhe vitit 2021 e tregoj një
rezultat dhe një aktivitet të denacionalizimit të pronave, sidomos tu në Gostivar, ku Lirish mund të potencoj pronët e cila u kthie për skaj autostradës në fshatin Vrapçishti, ku 24 hektar tokë zonë industriale. Gjithashtu në qytet Muftinia e Bashkisë Fetare Islami gjatë vitit 2021 arriti që të kthen një pronë dikund me 2626 metre katror zonë për ndërtim, ku janë të parapara objekte kolektive për ndërtim. Në aspekt legalizimit, të privatizimit, si dhe të regjistrimit të pronave, Lirish mund të themi se vitit 2021 ishte edhe një përmbilje gjitha këtyre procedurave të cilat muftinia dikun nga vitit 2015-16 filloi si iniciativë. Sot Lirish mund të themi se 95% e pronave, qofshin ato objekte ndihmëse të xhamive, të gjitha janë të legalizuara, janë të regjistruar, e gjithë prona e muftinisë së Bashkisë Fetare Islame në Gostivar, gati 95% është e regjistruar dhe është pronë e Bashkisë Fetare Islame, respektivisht muftinisë së Gostivarit. Antarët e rinë të zjedhur të muftinisë së Gostivarit janë muftiu Sabaudin Zendeli, Shedat Fejzuli, Sherif Dehari, Pajazit Abazi, Taip Ajeti, Latif Ameti, Seat Miftari, Etemaliti, Seat Fetaj, Shukri Mehmedi, Jonus Jonuzi, Muamer Recepi, Shefik Nuredini, Mahmut Muaremi dhe Daut Alili.